Qeveria nisi në Shqipëri procesin e regjistrimit të pronave në bregdetin jugor nga Vlora në drejtim të Sarandës. Këto zona njihen për problematikat komplekse në çështjet e pronësisë, por edhe për ardhmërinë e investimeve të rëndësishme turistike në disa zona. Drejtori i Agjencisë së Kadastrës Shqiptare, Artan Lame, thot për Zërin e Amerikës se procesi pritet të përballet me mjaft sfida. I gjithë procesi i regjistrimit të pronave në bregdet është një sfidë e madhe. Është një sfidë e madhe cilën shteti e ka humbur dy herë deri tani. Pra, në gjithë zonat kadastrale të bregut të Shqipërisë, si përfshin zonën të emi nga Vlora deri në poshtë në Sarandë, është nisur dy herë ky proces, sepse ka filluar procesi i regjistrimit që në vitin 1994 dhe të dy herët ka dështuar. Një herë se u fillua në mënyrë amatore dhe një herë tjetër u la në mes. Është hera e tretë që shteti shqiptar po e ndërmerr këtë aksion. Zoti Lame thot më tej se fazat e regjistrimit përfshin 8 zona kadastrale që janë në zonën bregdetare ku ka filluar mbledhja e dokumentacionit. Janë 8 zona kadastrale që përfshin gjithë fshatrat e bregut, në të cilat ne kemi filluar për rreth një muaj mbledhjen e dokumentacionit, takimet, informimin e publikut. E them hapur me siklet, po hapur ama, që ka shumë mosbesim, sepse pikërisht sepse ju thash që kanë kaluar 26 vjet që nuk përfundohet procesi, janë gënyer paktën 2 herë deri tani nga shteti këto 26 vjet dhe por kësaj shërben pikërisht edhe vajtja jonë në terren. Takimi me njerëzit për t'ja u bërë të qartë që rrugë tjetër nuk ka. Procesi, thot më tej zoti Lame, po mbulohet nga drejtoria qendrore e kadastrës dhe jo kadastra e Vlorës për shkak të problemeve që ka ky institucion. Për shkak të problematikave që ka pasur dhe ka kadastra e Vlorës, ky proces nuk po ndërmerret nga kadastra e Vlorës që e mbulon si territor, por nga drejtoria qendrore në Tiranë. Ekipet tona janë në terren prej një muaji dhe nga gjithë takimet që kemi bërë këto ditë atje, ju kemi thënë njerëzve kemi një afat rreth 2 mujor ku do bëhen të gjitha matjet në terren. Ndërkohë vetë banorë për dhe shoqata e shpronarve ka pritur me mosbesim procesin. Antari kryesisë të shoqatës pronësime e drejtësi, Gëzdim Boçari, thot se regjistrimi i pronave në Shqipëri duhet të zbatojë detyrimet kushtetuese. Të regjistrohen konform detyrimeve kushtetuese, pra konform nenit 181 ose pronat jetë blerë, dhurore, trashëguar. Aktet e pronësisë që janë në shkeljet këtyre parimeve nuk regjistrohen, avokati i shtetit i çon në gjukat dhe i anullon, se s'mund të anulloj me dëshirën e tij. Ato që janë pro në përputhje me kushtetutën regjistrohen. Pra zoti Boçari thot më tej se regjistrimi i pronës duhet të jetë me standarde për të gjithë Shqipërinë dhe kjo është duke dhe korrupsionin sipas tij në drejtësi. Pra prona duhet të jetë me një standard në të gjithë Shqipërinë, jo vetëm për jugun, por edhe për veriun dhe kështu plotësohet një nga kushtet edhe për minoritetin, edhe për majorancën, për gjithë dhe futemi në Europë. Dhe kjo zhduk korrupsionin në një mas të madhe edhe në drejtësi, sepse shumica e gjyqeve janë për pronat, mbi 75%. Burimi i korrupsionit është prona. Zoti Boçari shpreh dyshimet e para që lidhen me fillimin e procesit të regjistrimit në zonën bregdetare. Ka për dyshime përderisa thohet që do të vendoset kjo, do regjistrohet ajo, do legalizohet kjo. Nuk të gjitha gjërat duhet kalojnë në filtrin e nenit 181 dhe 41 të kushtetutës. Por e ka marrë i tjetri, ka 20 vjet që e ka marrë. Nuk mund të quhet pronar, mund të kalojë në përdorus. Pronari është ai që e ka pasur para 45-s dhe që shteti i diktaturës ja mori për efekt të ligjeve të diktaturës proletariati, sepse prona private ishte armik. Pra të drejtën e pronësisë ka ai. Nuk mund ta ketë shteti. Kryeministri, cili do qoftë, Edi Rama sot, ai që ka qenë, ai që do vi më vonë, është administrator, nuk është pronar i Shqipërisë. Problemet e pronësisë që janë si mjaft komplekse jo vetëm për banorët, por dhe ardhmërinë turistike të zonës së bregdetit. Një seri investimesh ballafaqohen shpesh me konflikte pronësore, si me individ apo fshatra të tërë, ndërkohë që shumë prej këtyre konflikteve kanë vite që presin zgjidhje në gjykata. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.